Edhe s'më intereson. Të ka kapur Gezi te koka dhe të drejton. Unë nuk jam kukull. Fare, unë jam regjizore. Ky është kukulla jote. Ky është kukulla jote që vjen të sjell ujtin dhe kape sa herë të duash. Ti je përdoruse që do shko dhe do me mba balancën. Se do me mba balancën. Se ndihesh që po dështon. Ti po flet për Lorën apo për njerëzillikun? Unë po flas për njerëzillikun. Po kjo më shumë ka më ngoj ty pi që e po mbrën se jashtë. Ta tregoj se ka më ngoj ty. Ta tregoj se ka më të nominu një herë këtu në shtëpi. Ti këtu po flet për Lojën. E ke marrë ngoj të ditën. As asnjë tjetër. Ti këtu po flet për njerëzillik apo për Lojën? Të erdhi ftesa. Nëse po flet për Lojë të dua jashtë. Me vrap. Edhe unë të dua jashtë. Nëse po flas për njerëzillik e ke zemrën e zezë. Ti je zemër, ti je zemër e ke zezë të sterë, ti je zemër të zezë, zezë të sterë, sterë të zezë. Ti zemrën e ke gimbo, zero. Po te gimbo, që alli ke emocione njerëzore, nuk je njerëzore. Ti e kush me bën emocione njerëzore? Cigare, xhaxhi Gerti na solli cigare. Po, jam prej hekuri, po, zemrën e ke të zezë. Prej hekuri është tjetër gjë, të kesh zemrën e zezë, po nuk ke emocione njerëzore, është tjetër gjë. Ti që je shpirt zezë, nuk mund të njohësh shpirtin tim të bardhë. Ti që je shpirt zi, nuk mund ta njohësh shpirtin tim të bardhë. A do ujë, apo hanë bukë, sepse ja ku e ke shërbëtorin tënd. Unë nuk jam shërbëtorja jote. Fare, në momentin që në prime ti më thu të dua jashtë, unë nuk vi me të bë fare as si lloj xhentilece ty se s'e meriton.